Mirë, ju ishte një pjesë shumë serioze dhe çështje diskutimi me Enkel Demin përpara publicitetit dhe me tutuarit e tij, ndërsa tani ju rikthye bukuria kësaj studio. Pjesë më serioze se kaq nuk ka. Mirë, po thoja që ju rikthye bukuria kësaj studio me mua, por jo vetëm, se siç e lajmëruam dhe në fillim të emisionit ku ne bëjmë prezantimin e temave së çfarë do kemi, me ne në studio është doktoresh Dorina Hajrosh, dermatovenerologe. Klinika dermoestetike Anasa. Tani ma shpjegon pak të venerologe? Dermatologe dhe venerologe, jo vetëm është me gjithë problemet e lëkurës të thonjëve dhe të flokut, por edhe me sëmundjet seksualisht të transmetueshme. Ua, që ka disa në një, do më thëmë. Po, disa në një, po. Mirë më gjesë, mirë. Mirë më gjesë, mirë të ju gjesë. Dhe të njësëm kështu këta. Po, ka kriterë për bukurinë e doktoreshave ke klinika, se jeni shumë simpatike. Kompliment. Faleminderit. Enkel Demi po më shef shtrëmbër. Jo, absolutisht jam dakord me ty, domethënë për në këtë lloj drejtimi. Jo, edhe pse nga eksperjenca ime, doktoresha të cilat merren flas për pjesën estetike dhe jo vetëm, kryesisht i shohim të kuruara, po mua përgjithsisht më ka rënë për pjesë të shoh që doktoreshat vet kanë bërë edhe ndërhyrje nuk po them, po që i kanë të dukshme dhe ato që kanë bërë, flas për buzët e tjerë, ndërsa ju i shoh shumë naturale. Tash është çështja e keni bërë, po keni ditur si ti bëni, apo është... Jo, ende jo në fakt, po edhe kur të bëjnë një gjë, do jenë gjëra shumë të vogla, me idenë që le të plakemi sa më bukur, do me thënë. Me gjitha të është, do individ ka preferencat e veta, do të reguloj gjëra që ndoshta nuk i pëlqejnë në pamjen e vetë, po kjo pastaj është totalisht zgjedhje personale, domethënë. Po, doktoresha, jemi në verë, ka shumë diell dhe sa do të pyeste si bora, çfarë rrezikojmë në këtë moment, sepse po të vazhdojmë flasim për ty, do të pyesi sa e ke rrogën, je fejuar, e gjëra të kësaj natyre, domethënë që unë mendoj që ti lëm private apo jo. Djeli i verës, çfarë na rrezikon, plurat, cilat janë rreziqet më të mëdha që hasim në këtë stin? Në këtë stin, rreziku më i madh është ekspozimi i gjatë diellor dhe nëse jemi të pambrojtur në rrezatimin diellor. Por nëse marrim disa masa, pra përdorim kremin e diellit rregullisht dhe gjatë kohës jemi në plazh, riaplikojmë atë çdo një orë ose çdo dy orë, shmangim ato oraret ku intensiteti diellor është më i fortë, vendosim kapele, përdorim bluzat gjera pa mbuku, atëherë nuk kemi pse të shqetësohemi aq shumë. Mjaftojnë që të ndryshojmë edhe rutinën e kujdesit të lëkurës, sepse duke qenë se vapa bën që të djersitemi më shumë, kuptohet që produktet që duhet të zgjedhim duhet të jenë më të lehta sesa ato që përdorim në stinën e dimrit, por nëse i respektojmë gjitha këto, nuk ka pse të shqetësohemi për ndonjë gjë. Doktoresha, për gocat si puna ime që vendosin me kap në plazh, si bëhet? Apo ka një vend në ferr për ne që shkojmë me make-up në plazh? Jo, nuk e pse të shkosh në ferr, mjafton të heqësh make-upin. Vetëm ka shpak? Po, alternativ tjetër që unë të mbaj make-upin, po... Jo, ndoshta ka krem dielli që quhen tintit, që kanë pak ngjyrë brenda, po nuk e shoh të arsyeshme pse, sepse për fat mirë uji i detit është shumë i mirë dhe është një epitelizues shumë i mirë, është kurues për shumë patologji. E dim që gjatë kohës së plazhit edhe pacientët që vuajnë nga aknet kanë përmirësim, për të mos folur pastaj për patologji dermatologjike më specifike. Po jo, nuk ka arsye pse duhet ta lësh lëkurën të marrë frymë. Dielli e rrit shumë rrezikun e agravimit situatës në fytyrë përsa i përket akneve, pikave të zeza. Nëse mbrohesh jo, dhe nëse ke lëkurë me tendencë akneike, atëherë duhet që të zgjedhësh një krem dielli që të ketë kryesisht faktor mbrojtës fizik. Pra që nuk ka element komedogjenik që blokon poret dhe të shkaktoj aknet. Po këto sigurisht që ti këshillon mjeku dermatolog dhe e di shumë mirë çfarë të duhet ty për tipin e lëkurës që ke. Po siç thash edhe më parë, nëse merr gjitha masat dhe respekton gjitha udhëzimet e mjekut, sigurisht që nuk e arsye pse të shqetësohesh. Duhet të shijosh pushimet maksimum. Në klinik, për çfarë vin më shpesh gjatë verës? Çfarë trajtimesh po themi? Këto anticelulit apo këto bëhen përpara se të fillojë sezoni i verës? Jo, ato vazhdojnë të përgatitin trupin. Vazhdojnë bëhen edhe seanca. Për fat mirë është një gamë shumë e gjerë shërbimesh që ofrohet që janë të mundura të bëhen edhe gjatë stinës verës. Janë gjitha procedurat cilat janë shumë miqësore me këtë stinë.
nuk kanë efekte anësore, nuk kanë korrikuperimi që mund t'i rikthesh pushimeve më njëherë. Dhe shërbimet që janë më të preferuara gjatë kësaj stine, sigurisht vazhdojnë të mbeten ashtu sikur si gjatë gjithë vitit, botoksi edhe trajtimet me fillers. Është i rrezikshëm botoksi në verë? Jo, nuk është fare i rrezikshëm në verë. Ka ekspozimi në diell apo? Jo, nuk dikon fare përkundrazi. Mekanizmi me cilin vepron dhe qëllimi që ne e përdorim botoksin, pra relaksimin e muskulaturës e shprehjeve të mimikës, madje rekomandohet që të bëhet në verë, duke qenë se për shkak të ekspozimit diellor ke tendencën që të shprehesh më shumë, të rrudhosesh edhe më shumë akoma, kështu që botoksi edukon mimikën duke patur edhe një pamje më të relaksuar dhe më të freskët. Ka goca të vogla që vijnë, kur them të vogla, flas diku 19-20 vjeç, vijnë edhe duan të eksperimentojnë me këto botokset në gjërat. Goca të vogla ka, sepse për fat keq rrjetet sociale jo gjithmonë ndikojnë për mirë. Kanë disa imazhe në kokën e vet që duan t'i ensi ato. Për shembull vin me një foto të caktuar dhe thon, po, duam diçka të ngjashme. Do edhe ajo, po në qoftë se pastaj e sqaron edhe i tregon që nuk është momenti për ty, mund të bëjmë disa gjëra të tjera që janë pak më të vogla, jo aq invazive. Qëllimi për këtë mosha, qëllimi fillestar është ta edukosh pacientin, të ketë një rutinë të mirë të kujdesit për lëkurën, sepse nuk mjafton vetëm çdo gjë tek zyra ime, nuk mbaron aty. Në momentin që del nga anasa, duhet sigurisht që ti të kesh një rutinë tënde të kujdesit për lëkurën, duhet të kesh një edukat, paktën gjërat më bazike, mbrojtja nga dielli, hidratimi i lëkurës, paktën të mos bësh zgjedhje të gabuara, të dish çfarë të duhet për tipin e lëkurës që ti ke. Sa shpesh është e rekomandueshme që të bëhen trajtimet? Jo vetëm të fytyrës, por të lëkurës, të gjithë trupit. Varet nga trajtimi në fakt. Varet nga trajtimi. Nëse flasim për trajtimet me botox dhe fillers, botox rekomandohet bëhet një herë në 4-6 muaj mesatarisht, ndërkohë që fillers mbajnë më gjatë, nga 6 muaj ka disa që shkojnë deri në 2 vite. Kurse për sa i përket pastaj trajtimeve thjesht të mirëmbajtjes, të kujdesit për lëkurën, të fytyrës, flokëve dhe të trupit, janë protokollet të caktuara me seanca, për shkakun nëse flasim për mezoterapitë, ato kanë protokollet e veta që bëhen me distanca 2-4 javore, 4-6 seanca dhe pastaj në varësi të nevojave që ka lëkura, por që qëndrimi në kontakt vazhdueshëm me mjekun, dermatolog sigurisht të jep mundësinë që ti të kapësh në kohë çdo lloj problemi dhe pastaj ta evitosh dhe të përfitosh sa më shumë të mundesh. Doktoresha, cilat janë smundjet më të zakonshme që vini re në këtë periudhë? Flasë për smundjet e lëkurës, dhe më gjithmonë. Në përgjithësi, disa prej smundjeve të lëkurës, si që janë për shembul psoriazis, smundi që janë kronike, kanë një farë përmirësimi gjatë periudës të plajit, së të mos kur shkojnë në plajë dhe ujdetit, ekspozimi djelor. Ndërkohë që ka smundit të tjera që pacientë të tilë, për shumë si që është lupus, duhet që ta evitojnë ekspozimi djelor për shkak të përkejsimit të kësaj sëmundjeje. Kuptohet që ndër ankesat më të shpeshta që janë gjatë kësaj periudhe janë infeksionet mykotike të lëkurës, të cilat kanë tendencën që të shpërthejnë ose të përkejsohen gjatë kësaj stine, dhe një nga ankesat më të shpeshta në fakt që ne hasim në këtë periudhë është djersitja e shtuar. Ka pacient që për arsye që njihen disa mekanizma njihen dhe disa të tjerë ende jo, djersisin më shumë se sa është normale. Dhe janë vazhdimisht në siklet, impakti që ka një jetën sociale të këtyre pacientëve, ky lloj problemi është shumë i madhë, duhet që të ndrohen disa herë gjatë ditës, fillojnë shmangin kontaktin social me njerëz, dhe për fatë mirë në këto kohë sot, kemi mundësi që dhe këta pacient t'i trajtoj me botox, pra botoxi nuk përdoret vetëm për arsye estetike dhe kozmetike, por edhe për patologjit të ndryshme, smundit të ndryshme. Përdorimi botoxit në peras blokon gjendrat e djersitjes? Po, stimulimin e gjendrave të djersis në mënyrë që ato të mos pradojnë ai shumë. Jo se këta njerëz nuk djersisin më fare, por kufizohet në mënyrë që ta të rrezik për këta? Jo, nuk ka rrezik nëse bëhet nga një mjek i certifikuar, i trajnuar dhe i injektuar në dozat e sakta në vendet e duhura. Kjo bëhet për sa kohë apo bëhet vetëm një herë? Jo, kjo bëhet mund të bëhet 2 herë në muaj, 2 herë në vit. 2 herë në vit. Po, mesatarisht. Megjithatë ka raste që flas për të rinj, dhe nuk flas vetëm për vajzat, flas edhe për djemt. Në këtë periudhë nëse janë me akne, është një periudhë acaruese për akne, duhet bëjnë trajtim edhe të ruhen në të njëjtën kohë? Periudha caruese nëse tregojnë kujdesin e duhur jo.
thjesht duhet të ndjekin udhëzimet e caktuara sigurisht tek pacientët me akne. Janë disa produkte të cilat ne nuk I japim dot në këtë stint vitit për shkak sepse rrisin sensibilitetin e fytyrës ndaj rrezatimit diellor. Këta lloj pacientësh këshillohen që të përdorin të jenë akoma edhe më strikt në përdorimin e kremit të diellit. Kremi dielli që këta përdorin siç thash më parë duhet të jetë pak ndryshe nga kremrat e zakonshëm në mënyrë që të mos bllokojë poret. Rutina duhet vazhdoj po e njëjtë me produktet për këtë lloj lëkure dhe pastaj me të kaluar stina e verës sigurisht që kemi dhe opsione më shumë për trajtimin e lëkurave me tendencë akneike. Megjithëse nëse gjë e parë është të vinë në ANASA dhe të bëni kontrolle, pastaj pastaj të fillojnë të marrin vendime, domthonë. Po sepse e para në ANASA bëhet një konsultë e mirëfillt me mjekun dermatolog, përcaktohet tipi I lëkurës, dëgjohet me kujdes pacienti për shqetësimet që ka. Dhe nëse vim për një problem dermatologjik, sigurisht që duhet me patjetër që të këshillohen me një mjek specialist. Nëse pastaj vin për trajtime estetike, është pak më e thjeshtë sepse ndërkohë që unë bisedoj me pacientin e shoh se si lëviz, se si reagon, shoh muskulaturën dhe më njëherë di se ku të injektoj dhe sa të injektoj. Flas për shembull për botoksin apo për fillers. Sigurisht që duhet që pacienti në një farë mënyrë të ulet me këmbë në tokë, sepse ndodh që mund të kenë edhe pritshmëri jo realiste. Për imazhin që ata duan, duhet shpjeguar që çfarë shkon tek ty dhe çfarë nuk ri mirë, po për fat mirë gjithmonë më tepër po ndërgjegjson dhe ka një qasje gjithmonë e më afër natyrales. Un këtu në fakt kam një trajtimet estetike gjatë periudhës verës, botoksin e kuptoj, fillerat me acid hyaluronik. Okej, fillerat po, trajtimet anticelulit. Po shoh një këtu Accent Prime. Po. Çfarë është Accent Prime? Accent Prime është një aparatur e cila në mënyrë unike kombinon ultratingujt me radiofrekuencën dhe ka për qëllim targeton depozitat diamore në zonat të caktuara të trupit, tonifikon lëkurën, pra lëkura është më elastike dhe rezulton ulje të perimetrit. Pra në një farë mënyrë mund të kesh një bel më të hollë, këmbë me këtë aparaturën. Po, me këtë aparaturën. Wow. Është një aparatur që edhe kjo është në seanca, do me thënë, dhe ka rezultate shumë të mira dhe mund të bëhet gjatë kësaj stine pa problem. Është mirë që të fillohet para se të filloj periuda e plajit, në mënyrë që gjatë sezonit verës të jesh nga fundi I seancave, që të kesh arritur dhe atë rezultatin dhe të dukesh bukur në bikini. Wow, tash ka provuar kjo. Po dhe diçka tjetër, sepse ti e vërej që si bora nuk ka nishane, sepse nuk është bjonde, është për... para dy javësh. Jo, do të thotë doktoresha për një gjë tjetër. Dhe ky është moment që ata që kanë nishane duhen të ruhen apo jo. Ka ekspozimi diellit. Domthon që do të thotë që një konsult duhet ta bëjmë. Sigurisht, konsultën nuk duhet ta bëjmë vetëm tani që është verë dhe e shohin, kujtojnë për nishanet që kanë në trup, por duhet bëjnë kontrolle të rregullta periodike minimalisht një herë në vit tek pacientët që nuk kanë probleme, kurse tek pacientët që kanë disa kritere, që kanë histori familjare për kancer të lëkurës ose personale, që kanë një numër shumë të madh nishane, që kanë fototip të çelët të lëkurës, këta pacientë janë më të rrezikuar për të bërë kancer të lëkurës, por kjo nuk do të thotë që një individ që ka lëkurë pak më të errët apo që ka më pak nishane, nuk ka rrezik për të bërë kancer të lëkurës. Pra jemi të gjithë të rrezikuar. Kështu që është mirë që të vinë të bëjnë kontrollin. Shumë faleminderit që erdhe. Faleminderit juve. Pastaj më voni t'rregon me sa e ke rrogën si borë. Jo, vetëm ka disa ka pyetje për diçka, kam një shenjë në këmbë, a mund të konsultohemi me pacient para? Patjetër, patjetër. Kjo është një mënyrë shumë e mirë që ti të bësh gjithë shërbimet e tua. Me një rrugë të punë, kur shqiptuar vjen. Me të gjerim, domethënë. Etj.